Mirëse takohemi në intervistën e avorën e të Vamadyë. Këtë të djelë vendosëm të bisedojmë për detyrimet dhe obligime që dalin me hyrje në fuqit e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Nuk ka dyshime se ligji për Shqipën, i cili dyheru votua në kuvent me flamur evropian, do të na bëjë si shqiptar të ndjehemi pjesë e Shtetit të Përbashkët, përsa jemi të gatshëm për këtë sfidë të madhe, çfarë parashikojnë afatet kohore, gjobat dhe zbatimi i ligjit në praktik. Do të bisedojmë me zëvendës kryeministrin për çështje evropiane, Bujar Osmani. Mirëse takohemi, zotëri Osmani. Faleminderit për ftesën. Si do të zbatohet ligji për përdorimin e gjuhëve në praktik? Shifni, ligji është i qartë dhe nënkupton që gjuha shqipe do është zyrtare në gjitha institucionet qendrore. Derim tani, ligji i para këtij ligji, para këtij verzioni, definon të përdorimin e gjuhës shqipe në nivel horizontal në për komuna ku shqiptarët janë mbi 20%. Me ligjin e ri, ta gjuha shqipe dhe jetë zyrtare në nivel vertikal deri në majën e piramidës shtetërore, që do të thotë prezidencë, parlament, qeveri, ministri dhe institucionet qendrore në për rajone atje ku shqiptarët jetojnë. Dhe kjo nënkupton që do duhet një përgaditje e madhe institucioneve si në aspekt të kapaciteteve njerëzore, si në aspekt të kapacitetit teknik dhe teknologjik për të mundësuar që çdo dokument zyrtar, çdo komunikim zyrtar tani të jetë në dy gjuhë, në gjuhën maqedone dhe në gjuhën shqipe. Ashtu që do ketë sfida, unë parashoh që do ketë shumë sfida, mirë po mendoj që për ta bërë me sukses këtë punë do duhet të inkuadrim dhe involvim të gjithëve, jo vetëm politikës, politika i krijoi para kushtet, bazën ligjore, tani do duhet edhe të ngritet vetdijat e qytetarët që të fillojnë të përdorin gjuhën shqipe në komunikim zyrtar me shtetin, e di që nuk e kanë lehtë, për shkak se ata për 100 vitet e fundit kanë qenë të privuar nga mundësia për të komunikuar me shtetin në gjuhën e tyre, dhe tash për njëherë ajo u mundësohet dhe nuk do e kenë lehtë që të krijojnë shprehin e komunikimit në shqip, por gjithashtu do duhet inkuadrime dhe institucioneve jo politike, flas këtu për ato akademike, flas për organizatat jo qeveritare, që bashkërisht ta implementojmë ashtu si duhet gjuhën. Ku do të jetë zyrtare gjuha shqipe? Në gjitha institucionet qendrore të vendit, në prezidencë, në parlament, në qeveri, në ministri, në gjyqësor, në për institucione tjera qendrore, në për rajonet ku jetojnë shqiptarët. Tash, këtu ka disa specifika, që duhet një prej palëve të jetë shqiptar, për shembull duhet të jetë ministri, administratori, udhëheci, qytetari, një prej palëve në komunikim zyrtar me shtetin duhet të jetë shqiptar, që të jetë edhe gjuha shqipe në përdorim zyrtar. Kjo të thotë se nuk do ketë obligim që një qytetar maqedon të komunikon me një administrator maqedon edhe në gjuhën shqipe. Nuk është e nevojshme as pak kjo, mirë po nëse një nga palët ku do në proces, për shembull në gjyqësor, nëse një ose avokati, ose gjykatësi, ose i akuzuari, ose një nga dëshmitarët është shqiptari, gjithë procesi duhet jetë në dy gjuhë. Dhe po që se nuk është në dy gjuhë, edhe vendimi nuk mund të miret, vendimi gjyqësor, dhe me thonë keni dëmtim substancial në procesin e gjykimit. Gjithashtu do jetë në për pikat kufitare, në për rajonet ku shqiptarët janë shumicë, do jetë në aeroportet vendore, në Ohër dhe në Shkup, në pikat doganore. Në gjithandej, ku flitet një shkronjë shqip, gjuha shqipe është zyrtare në gjitha nivellet shtetërore në vertikale. Çfarë parashikojnë afatet ligjore për themelimin e Agjencisë për zbatimin e gjuhëve dhe Inspektoratit për përdorimin e gjuhëve? Është i parapam një afat kohor për përgaditjen e parakushteve për implementim, por gjithë shka jo më shumë se 6 muaj për agencionin, jo më shumë se 12 muaj për kompletim të tërë parakushteve për fillim të përdorimit, edhepse ligji është në fuqi nga sot veç ne përdorim gjuhën shqipe këtu në sekretariat, në institucionet tjera, në për ministri, mirë po në këtë periudë do të shfrytëzojmë për të përgaditur. Ne të shtunën, mbajmë mbledhjen e parë të grupit punës
cilin e kemi formuar, i cili do të përgatit planin e veprimit, i cili do jetë plan shtetror për implementimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, i cili plan në bazë javore do kalon edhe në qeveri, do verifikohet, do kontrollohen institucione se deri ku janë me obligimet e tyre, mirë po thash, këtu nuk është e mjaftueshme vetëm qeveria. Këtu do duhet përfshihen të gjithë dhe të inkuadrohen të gjithë. Kur do të vendosen tabelet e reja dygjësore në për institucione dhe kur do të zëvendësohen uniformat në armat dhe në polici? Tash, shifni, këtu ka dhe një çështje praktike. Për shembull, unë kisha dilemën se a ta zëvendësoj tabelën time këtu në ministri, në sekretariat. Nuk e pa që është praktike ta bëjmë sot, për shkak se javën tjetër presim që të mbyllet çështja e emrit dhe do duhet ndryshojmë edhe emrin e vendit. Ashtu që vërtet nuk është financiarisht e arsyeshme që sot vendosim një tabelë në dy gjuhë, nesër javën tjetër ta ndryshojmë për emrin e ri. Prandaj është më praktike që të presim deri javën tjetër të mbyllet çështja e emrit edhe në Greqi. Në fillim besoj të jetë javës së ardhshme, veç por ministrit mund të fillojnë tani me procedurën e përgatitjes së tabelave në për institucionet e tyre, në për pikat kufitare, në për rrugë, në më thonë çdo kund, tash do jetë edhe në gjuhën Shqipë. Edhe uniformat e policisë në për komunat ku shqiptarët janë 20%, përfshi këtu edhe qytetin e Shkupit, do të thotë se policia në Shkup do ketë uniformën në dy gjuhë, në Tetov, në Kostivar, në gjitha vendet ku shqiptarët janë 20% dhe ku gjuha është zyrtare. Çfarë punë do të bëjë agjencia për zbatimin e gjuhëve dhe çfarë punë inspektorati? Agjencia do jetë implementuesi i ligjit, inspektorati do jetë monitoruesi, kontrollor dhe në një sankcionuesi i mos përdorimit të sakt të gjuhës shqipe. Dhe këtu kur flas të sakt, flas edhe përdorimin e gjuhës në bazë të ligjit atje ku duhet, po edhe gjuhës shqipe standarde. Mos të ketë gjuhë shqipe të përkthyer me Google Translate, me gabime gramatikore, me gabime drejtshkrimore. Inspektorati duhet të shehë edhe këto aspekte. A përdoret aty ku duhet dhe a përdoret ashtu si duhet gjuhë shqipe standarde dhe këtë kemi shumë me rëndësi për shkak se po fillojmë ta devijojmë që në fillim do e kemi shumë vështirë më tutje. Prandaj duhet prej start të vendosin themelet e shëndosha përdorimit të shqipe zyrtare. A parashikon punësimet e reja ose do të ketë transfer të administratorëve prej institucioneve tjera në këto dy institucione? Do përdoren të gjitha mekanizmat e mundshëm. Ideja është tash të shtunën do e shohim cilin aspekt do e përcaktojmë. Mendojmë që agjencia duhet të punëson të gjithë njerëzit për përkthim dhe t'i vë në shërbim të institucioneve, se ka dy çështje këtu. Në një institucionet të punsojnë përkthyes për atë institucion konkret, ose të gjithë të punsohen në agjenci, dhe pastaj agjencia varësisht prej nevojës t'i shpërndan dhe t'i kryen shërbimet e institucioneve. Mendoj që kjo çështje është pak më praktike, se sa të lëmë në vullnetin e institucioneve që jo çdo herë janë shqiptarë udhëhecit dhe pastaj mos të bëjmë procedurat e angazhimit për kthyesve dhe të ankohen pastaj se nuk kemi kushte për të bërë përkthimin. Prandaj mendoj që këtë rol duhet ta mbajë agjencia, ti punson përkthyesit atje, nëse duhet edhe ti ka të punësuar diku tjetër që se këtu duhet të jenë njerëz kompetent që e njohin gjuhën. Duhet të jenë për albanolog dhe përkthyes që mos bëjnë gabime drejtshkrimore në këtë institut. Sa për shembull agjencia, sigurisht keni bënë parashikim ose një prognozë? Jam bërë vlerësime, po nuk dua tash të flas me numrat, para gjykoj me numra. Agjencia njëherë duhet të themelohet shpejt edhe të fillon angazhimin e njerëzve. Unë e di që do kemi vështirësi. Nuk do ketë gjithmonë përkthyes në disponim për çdo zonë diku në një zonë më të largët nga Shkupi. Dhe do kemi vështirësi, po nga dalë besoj që do te kalohen edhe këto aspekte. Kur do shpallet thirrja publike për udhëheqjes në këto dy institucione? Duhet njëherë të rregullojmë, thash, ajo çfarë do bëjmë të shtunën. Praktika e planit 18 ose planit 369 është treguar shumë e mirë. Atje në atë plan kemi treguar cili institucion, çfarë obligime ka, mbrenda cilit afat kohor. Ne tash këtë javë po bëjmë planin e veprimit për implementimin e gjuhës.
Dhe këtu do të parashohim, cilët janë obligimet e parlamentit dhe në çfarë afati kohor duhet i realizon, në aspekt miratimit të ndonjë eventualisht ligji për këto dy institucione. Cilat janë obligimet e institucioneve të qeverisë, ministrisë, cilat janë obligimet e konkrete të gjyqësorit e kështu me radhë. Dhe do vendojmë afatet caktuara. Dhe pastaj, në çdo mbledhje të qeverisë, do e hapim këtë plan, sikur që në çdo mbledhje të qeverisë unë filloj mbledhjen me planin 18, duke i kërkuar ministrive se a keni realizuar reformat që janë për BE, edhe këtu do kërkojmë nga ministrit dhe institucionet se a i kanë kryer obligimet e asaj jave, sa i takon përdorimit ligjit gjuhëve. Prandaj po them gjithë kjo do definohet si plan veprimi në planin që do ta prezentojmë këtë javë. Si do të përzgjedhen drejtorët e këtyre dy institucioneve dhe sa mandat do të kenë ata? Kriteret janë të definuara në ligj, natyrisht se prej ligjit tash do dalin edhe rregullore dhe akte nën ligjore, të cilat duhet edhe më tej të precizojnë disa aspekte, mirë po ligji i ka paraqarë qartë këto procedura, po thash kjo gjithçka do të definohet me aktet nën ligjore dhe me veprimet që do t'i marrim ditëve në vijim. Është më rëndësi që të miratohet ligji, ligjet futet në fuqi, gjua shqipe zyrtare, baza ligjore është këtu dhe tani vetëm duhet të definojmë hapat që për implementim të plot, ligji parashëh periudhën e përgatitjes për implementim fund. Nuk mendoj që pas një viti do na lejohet çalim në implementimin e përdorimit të gjuhës. Çfarë detyrime do të kenë institucionet e vendit? A do thotë kjo se të gjitha institucionet duhet të kenë përkthyes? Çdo institucion duhet të siguron përkthyes, duhet të siguron teknologjinë për përkthim, qoftë ajo konsekutive, qoftë ajo simultane përkthim të drejt për drejt, dhe mbledhjet, dokumentet, arkiva e institucioneve, gjithçka duhet të jetë edhe në gjuhën shqipe. Çfarë punë do të bëjnë përkthyesit e autorizuar gjyqësor, lingvistët, filozofët dhe lektorët e licencuar, të cilët janë parashikuar të punësojnë në agjencinë? Çdo dokument duhet të jetë në dy gjuhë. Unë sot kam nënshkruar dokumentin e parë në historinë e institucioneve qendrore në Maqedoni, i cili është në njërën pjesë të dokumentit në gjuhën maqedone, në tjetrën pjesë është në gjuhën shqipe. Ne kemi praktikë në komunat, komunat gjatë vite funksionojnë në dy gjuhë, kanë çdo dokumentacion, ashtu që një eksperiencë kemi dhe do të marrim këto eksperiencë që të implementojmë edhe në nivel qendror. Kjo do të thotë që çdo dokument, çdo përkthim, çdo preskonferencë, çdo komunikim me qytetarin duhet të jetë edhe në gjuhën shqipe. Natyrisht se do shohim edhe praktikat më të mira. Unë sot kam ftuar komunitetin e donatorëve. Kjo nënkupton gjithë ambasadorët e BE-s, por edhe vendeve tjera të botës, organizatat tjera ndërkombëtare, që të ulemi në fillim të muajit të ardhshëm dhe të shohim eksperiencat. Për shembull, Bashkimi Evropian është organizat shumë gjyqësore dhe ata kanë eksperiencë shumë të mirë se si funksionon, do thoja, multilingualizmi në institucione shtetërore. Zvicra është shtet shumë gjyqësor. Ka shumë praksa të tilla të mira që dojmë ne ti marrim prej atje, por natyrisht do kërkoj edhe ndihmë financiare në aspekt të sigurimit të kushteve teknike, logjistike, që çdo institucion ti jeti përgatitur që qytetarit ti jep të shërbim në gjuhën e vet. Sa do të jetë shuma e financave që do t'i dedikohen zbatimit praktik të gjuhës shqipe? Nuk mendoj që mund të kalkulojmë prej tash se sa do jetë, atë sa do ketë nevojë. Obligimet ligjore janë të qarta. Çdo institucion duhet, i cili do nivel qoftë, duhet t'i garanton qytetarit shqiptar se komunikimin zyrtar do e bën në gjuhën shqipe. Dhe sa do që të kushton, shtetin, bas këti ligjit, është i obliguar t'i siguron ato mjetë. Zotëri Osmani, me formimin e këtyre dy institucioneve, a do të zgjidhet çështja e licencimit e lektorëve shqiptarë? Agjencia i bën këto punë, agjencia do licencon, agjencia do i rregullon gjitha aspektet e implementimit të ligjit, ajo çfarë do bën inspektorati është vetëm do kontrollon se apo respektohen obligimet e ligjit dhe do jep gjoba për personin fizik dhe për personin juridik, po çse nuk respektohen. Kjo është një cilësi shumë e mirë e ligjit, për shkak se ne të kaluarën kemi
qenë dëshmitar se jo gjithmonë ka pasur vullnet mirë për implementimin e normave pozitive ligjore. Ligjet kanë qenë në fuqi, por nëse nuk ka qenë shqiptar drejtuesi institucionit, ai nuk e ka implementuar atë me pretekste të ndryshme. Tash, nëse dikush nuk don ta respekton ligjin, do paguan gjoba të cilët nuk janë edhe të vogla të qoftë për personin. Tash mos të gaboj, për janë disa mira euro për institucionin dhe për personin fizik, varësisht prej llojit të sankcionit ose gjobës që do i jepet. Mirë po kjo është një moment shumë i rëndësishëm, kurse kompetencën për të siguruar implementimin e ligjit, për të krijuar para kushtet do ta ketë agjencia. Agjencia do ketë shumë rëndësi të madhe në këtë drejtim. Zbatimi këtij ligje mund të hasë në bllokim nga institucionet e vendit? Sigurisht, do ketë bojkot edhe të hapur, do ketë edhe bojkot edhe të fshehur, latent. Nga ata të cilët do tentojnë të gjejnë alibi për mos përdorim. Ose do gjejnë alibi kinëse nuk kemi përkthyes, kinëse nuk kemi teknologji për momentin, nuk ka pas nevojë, ashtu që duat qytetarët të jenë përgatitur se nuk do jetë rrugë shtruar kjo. Do jetë me shumë tatë pjeta dhe me shumë sfida, por unë mendoj që do jet një luftë e përditshme për të bindur gjithë se nuk humb askush nga përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe, do fitojnë të gjithë, për shkak se nga sot ne fitojmë qytetarë të cilët do komunikojnë me shtetin në gjuhën e vetë, dhe kur qytetari e kupton shtetin, dhe kur shteti e kupton qytetarin, fiton qytetar lojal, fiton qytetar që e don shtetin e vetë, dhe lufton për të mbrojtur atë shtet. Dhe mendoj se interesi i gjithëve është që qytetarët ta duan shtetin dhe shteti t'i don qytetarët. Nuk mund shteti t'i don qytetarët dhe e kundërta nëse shteti nuk komunikon me ta në gjuhën që ata e kuptojnë. Unë vetëm dua të ftoj qytetarët që të bëjnë pjesë e implementimit ligjit. Qytetari ka tani të njëjtën përgjegjësi sikur ministri që ta përdor gjuhën shqipe, të na komunikojnë tani zyrtarisht në gjuhën shqipe. Dhe thash është një inercion i krijuar me vite që të komunikojmë në gjuhë tjera, kemi qenë të privuar nga kjo mundësi, po të bëjmë secili përpjekje që shqipen ta përdorim në gjitha format dhe institucionet e mundshme. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët. Bashmirupafshim javën e ardhshme.